Të pasdito ta nisim me një rast urgent i cili është denoncuar para ditën e sotme në zyrat e emisionit Pajgjurmë. Një nën nga Vlora kërkon djalin e saj që ka humbur përpara 13 ditëve dhe e kanë fjalën për Fation Dulën Dashumiq i cili është zhdukur në datën 21 tetor të këtij viti. Kanë kaluar 13 ditë dhe nuk dihet asgjë për fatin e këtij të riu. Unë do të lidhem në këtë moment me kolegun ton Armand Xhelili i cili ndodhet në familjen Dule dhe është pikërisht me nënën e të humbrit me zonjën Donika. Përshëndetje. Odeta, përshëndetje. Në këtu jam në banesën e Fation Dulës 36 vjeçarit, jam me nënën e tij Donikën. Ishte mëngjes, data 21 tetor, edhe u ngrita, po merresha me punë ora 9:10, kështu ishte. Po merresha me punë, dali jashtë Fation, nuk e pash. Në atë kohë merr vllai dhe më thot vllai që Fation i thot më mori një shok që është në çole. Vete në çole pyes, nuk shikoj asnjë gjë. Deri sot nuk kam rënë vend, o djalë, pa kërkuar. Në çdo vend nuk kam rënë rrugë dhe vend që kërkoj djalin. Fëmijë, është një fëmijë smur, ikën dhe nuk kthehet. Këtë ka. Nuk është agresor, nuk bën dëm, as vjedh, as qillon njeri, vetëm ky fëmijë është i qetë. Kam kërkuar, kam bën denacim në polici. Jeta ti erdi një fëmi i shëndetshëm, ta mëmë si gjithë fëmi të tjerë, fëmi i mbarë. Ishte tip i mbyllur, fliste apo s'fliste dy herë ditën. Kupton? Nuk kishë ankesa, çdo gjë e bënte vetë. Edhe afërsisht i erdi shkaku për dashuri i erdi. Kupton nga një fëmër i erdi, ka këtu e 15 Fationi që smurë kështu. Atere sa u rëndua shumë fare, se kemi qenë 22 vjetë në Greqi. Ati e mu së mullë edhe më iku. Atere, mbas 6 muajve, e kemi gjetur në ori kumë, thamë. Prej asaj kosh, ka patur herë të tjera që Fationi është dukur dhe ku është gjendur? Jo, përveç, përveç se njerë që gjeti policia në Tropoj, na mori policia këtu, më morin me së natës, se më tha, mos u shqeto, tha, mos ki frikë, tha. Se imi ne, tha, policia, tha, po marim për Fationi është gjëndur, tha, e ka kapur policia të rëpojë, tha. Pasaj vajta me, qa një pritë e mi, që vajtë me morëm atje. Kjo ishte... Qëfar ju tha kërë largua, qëfar... Fare, ikën këshu, fsheuraz, ikën nuk të thot gjë. Thot, para se të iki, thot, 5 ditë para, ose një, jam i mërzitur, duat të dalë do njeri mbas që të ruaj. I lutem zdo nëne, familje. Që e shikon këtë person, ju lutem telefon nëni si gjithë nënat, se është një fëmi rrugve, ka iku lakurish me më të shkutra dhe me pa më të shkutra. është fëmi i smur, ju lutem nga zemra ime për këtë fëmi, më lajmëroni. Sa vë shpejt nënat e dashura, që ka rritur fëmi, të më lajmërojnë në telefon dhe më thonë, që është këtu, se në këmë do vete ta marrë dhëmin tim. Ndërkohë, Mandi, do të ndërpres, sepse kam bërritur edhe telefonata e parë. Këtë më lajmërojnë për këtë fëmijë. Ku kemi një informacion, kam bërritur një telefonat, një informacion ku dyshohet se është parë Fation Dule, dhe të më ndihmoj në këtë moment e kolegja ime Gjilda Durishti, për çfarë bëhet fjalë informacioni. Po, Deta, në lidhje telefonike ke një qytetar i cili dyshon se personin në fjalë e ka takuar para 4 ditësh në Zogun e Zi, në Tiranë. Tu në Tiranë, e kam zotrin? E kam, përshëndetje. Përshëndetje. Të falenderoj që je duke na ndjekur dhe do na japësh informacionin për 36 vjeçarin ku dyshon se ke takuar këtu në Tiranë. Më tregoni konkretisht. U bën 3-4 ditë diçka e tillë që kam parë po? Zotrin. Është fikë si që përshuani ju aty, me foto, me bluzën edhe me pantalon dhe shkurtër. Mund të kështë Zogu Zi, që është, janë ca lokale me pula aty ke Zogu Zi. Po. Edhe ishte ora e vondi, 12, diçka e tilë. Edhe erit po kërkon të diçka për të ngrënë aty. Dhe ne ofruan, pas e erit për sëri që kishe godxha ftohtë dhe rinë të që si me zi flisët. Dukëshe që kishe ca probleme me ndohë që nuk këthen të përgjigje si që duhet. Si personin, jam shumë i sigur që është e edhe në fotën dhe me gjithë shka që... Je duke në ndjekur live, të lutem. Po. Ka në gjashmëri personi që keni parë për para 3 ditve në Tiranë me personi që përshikoni? Jam shumë i sigur që është identika i.
Edhe mbrapa duhet i kishte lidhur kështu me qese dhe i mbante si fund prangës të ditë duart mbrapa. Të lutem, mos mu largon nga kjo lidhje telefonike, mandi të lutem, ma pyet nënën. Ishte një veprim që bënte për herë djali vet që mbante duart e lidhura nga mbrapa? Me çat gjonte në rrugë. Bënte dy qeska kështu me i lidhte, ja, i binte kështu edhe i gjironte kështu. Unë të falenderoj nga zemra për këtë informacion që sapo na dha dhe urojmë që të jetë pikërisht 36 vjeçari që ne kërkojmë, por nga këto detaje nga kamerat. E qartë, nëpërmjet kamerave të sigurisë të asaj zone mund ta bëjmë të verifikim përpara 3-4 ditëve. Të falenderoj për këtë informacion.